Ajo që unë thash në momentin e parë që persona non grata shqiptohet personi pa dëshirueshëm, për ta thënë më popullore, është një përçmim. Domethënë, një shtet të përçmon si individ, familjarisht apo si shoqëri, të thotë që ti nuk është njësoj si një person që ka shtëpinë e vet, nuk e idenë për të në shtëpinë time. Nuk dua që të vish në shtëpinë time. Por ta studiojmë pak më gjë. Shikojmë një individ që ju ose të ftuarit po bashkëbisedojnë në mënyrë politike. Unë e shikoj pak më tepër në momentin që ndalohet familjarisht, shlidhje ka bashortja. Ka dhe vetë ju ndaj nga anën sociale. Anën sociale sepse qofse ti përshmon ose shpall të bëhet dëshirueshëm një individ që hym në një marrëdhënie politike, po shlidhje ka bashortja, në rasti konkret, apo vajza, apo djali. Ajo që unë shikoj aty, është thirrja në këtë lloj klasifikimi që i bën sekretari i përgjithshëm, është dy herë apo tre herë që përsërit vazhdimisht institucionet demokratike, institucionet qeverisë. Ajo që ne duhet të themi për një shtet, nuk është vetëm një pushtet ekzekutiv ose një pushtet legislativ, po kemi edhe një pushtet gjyqësor. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë treguar shumë të kujdesshëm në klasifikimin që e kanë bërë, duke rikujtuar disa herë institucionet qeverise, institucionet demokratike. Dhe institucionet demokratike apo institucionet qeverise është pushteti gjyqësor. Është pushteti gjyqësor për të cilën kjo mendoj unë është lidhur dhe me kërkesën për rishikim të vendimit penal të çështjes gërdesi. Jo pak pa qëllim. Disa ditë më parë, SPAK-u është drejtuar kolegji penal të gjykatës së lartë për të rishikuar një nga dosjet më të herta, humbë jetën 20 apo 25 apo plagosin, për të cilën si 21 janari u dënua 100 demonstrues, po nuk u gjendën fajtorët. Edhe në Gërdec u dënuan persona të cilën nuk ishin lidhje drejt për së drejti, por aktorët kryesorë të asaj tragjedie nuk u ndëshkuan. Ne kemi ecur gjithmonë me parimin që ligji është i barabartë për gjithë. Jo, askush nuk është mbi ligjin. Qofse do të ecë me parimin universal që askush nuk është mbi ligjin, që e theksoi dhe ambasadorja Yuri Kim. Unë e kam thënë shumë herë. Ligji për të cilën ne kemi folur, e kemi pranuar me sy mbyllur, është nuk është për të gjithë i barabartë. Por ne duhet të mësojmë me parimin e pandushkëmërisë, askush nuk është mbi ligjin. Nëse SPAK-u sot atë lloj klasifikimi do ta vlerësoj, do ta vlerësoj njësoj siç ka dënuar për 5 bim lënd kanabis sativa dhe jo për politikën që bëhet në këtë lloj studio. Sot nga SPAK-u në vitin 2004, kur u ndërtua për herë të parë ish gjykata e krimeve të rënda apo prokuroria e krimeve të rënda, kanë dënuar njerëz fugarënj, të cilët për arsye ekonomike kanë... Po thua, ky është një stimul për SPAK-un. SPAK-u kanë rënë këmbanat,